Ore, Tano, e di ti ça të mungon që të bëhesh Artan, nga Artan Kola të bëhesh Tani 007? Ku di unë, olla, ndoshta ke ndonjë meje të keqe ti atë Të mungon diçka speciale. Kur ishe në Big Brother, ti bëre një lojë me karrike. Po, ma boni me hile i çik Miri, ma tërhoqi karriken. Ta boni me hile Miri dhe ti s'e fitove orën që doje. Ah. Por neve s'do të lejmë pa gjë, Tano, Po, sepse Enzo Atini, publiku dhe ne kemi menduar që të t'japim karriken bashkë me orën. Oh, dhe karriken. Ke një dhuratë nga Enzo Atini, një orë speciale vetëm Oh. për ty, që të ka ngel me E falenderoj shumë Enzo Atini. Si sa e bukur është mër Tan, shi më më ra frika. Ah, pse e xheloza, më xheloza? Kush është xheloz? Ti pra për orën që e Po kam jo, marrë. po them është e bukur. A, thashë u bëre Po unë xheloz. ta dhurova motorobella. Oh, faleminderit, faleminderit, faleminderit. Ta gëzosh faleminderit. Tano. Tash E e pra- di veti ça do bësh. Do shkosh shtëpi dhe bam prap. Jo, më lal, jo. Po pse? Më allakat kaq shumë. Po pse re bam? Tashi, tashi do këndojmë një këngë tashi. A do bësh këngë tash? Po, po, patjetër. Pas këngës bam. Mas këngës tung. Zonja zotri do ndiqni tani Artan Kolën. Ashtu siç jam vërtet. Edhe pra ju përshëndes si publik dhe Enzo Atinin. Faleminderit shumë.